DJ Dax thyeneshti në Ragon për herë të parë pas debatit Angel dhe Donaldit. Pas debatit mes Angel dhe Donaldit, dyshja të cilët më parë ishin bashkëpunëtor, hodhën akuzat të rënda ndaj njëri tjetrit. Lidhur me këtë, nuk u bë asnjë reagim nga DJ Dax, i cili brenda shtëpisë nisi një lidhje dashurie me prezantuesen e bukur. A i së fundmi ka thyrë heshtjen duke publikuar një imazh të Angel në Insta Story, mezi po pres të përqafoj, kanë qenë fjalët e ti. Shkira po ashtu ditë më parë theksoi se DJ nga Kosova e ka bërë të ndihet ndryshe dhe i ka kaluar pritshmëritë e saj për një mashkull. Pak ditë më parë ajo nënshtrua dhe një operacioni për shkak të një incidenti gjatë një loje në shtëpinë më të madhe në Shqipëri.